Miqtë kësaj faqe, përshëndetje. Mirë se keni ardhur dhe mirë se u gjetëm në psikologjinë shpirtërore. Dhe në fakt do flasim për një temë që vjen të mbetet më shqetësuese dhe më prezente në të paktën në shoqërinë e sotme. Dhe është pikërisht ajo që lidhet me ankthin, me frikën dhe me depresionin. Tani, unë duke u falendëruar që më shkruani, ju bëj thirrje gjithashtu dhe ju nxis me dashamirësi që të vijoni të më shkruani nëse keni probleme të tilla apo të ngjashme që lidhen me anën psikologjike po edhe me anën shpirtërore. Është shumë e rëndësishme për njeriu që të jetë mirë shpirtërisht. Njeriu mund të rregulloj mendimet, por shpirtëroria është ajo çfarë mban njeriu gjallë. Pa edhe nëse njeriu ka mendime pozitive, nëse nuk është mirë shpirtërisht, nuk ka shëndet të plot, sepse nuk ka gjetur kuptim për jetën e tij ose të saj, dhe nuk ka arsye madhore për të kuptuar që pse ai apo ajo ekziston, cili është roli i tij apo i saj në këtë shoqëri dhe çfarë pret pasi kjo jetë të përfundojë. Pra, pjesa shpirtërore është kompletimi i gjendjes mendore, emocionale dhe fizike. Pra edhe përsëris të gjë. Çështja shpirtërore ose shëndeti shpirtëror është kompletimi i shëndetit mendor, fizik dhe emocional. Dakord? Dhe pa humbur kohë sepse nuk dua të zgjatem shumë, kam këtu letrën e një vajze ose zonje, e cila më shkruan që thotë përshëndetje, jam një qytetare që vuaj nga ankthi, thotë. Si mund të dal nga kjo gjendje dhe a më ndihmoni dot? Unë gjeta rastin t'i dërgoj zonjës video që kam realizuar për ankthin në të kaluarën, që i gjeni te ky kanal, nëse kërkoni tek playlista ose tek videot. Sikurse i bëra edhe disa pyetje në lidhje me çështjen e saj. Dhe zonja më përgjigjet që i rri mendja gjithë ditën tek e keqja. Dhe kjo thot ajo më jep ankth. Më duket sikur e kam trupin të mpir, sikur do vdes, thot, vetëm gjërat e këqija. Dhe unë përfitova në rasti duke parë çështjen konkrete, i them që duke falendëruar për mesazhin, i kam shkruar që problemi që shoh është një problem shpirtëror, që një ndryshe me termin psikosomatik, për ata që e dinë. Dhe lidhet, i them, me sistemin tuaj të besimit, çka është belief system, për të cilin unë kam folur, që është, si të thuash, zhvillimi më i fundit i psikologjisë bashkohore. Pra shumë psikolog, mes më të njohurve dhe më efektivve në fushën e psikologjisë aplikuar, besojnë që sistemi besimit, që është pikërisht gjendja shpirtërore, është aspekti kryesor i problemeve tona psikologjike. Që do thotë çfarë besimi ke, çfarë beson për jetën, ose çfarë bindje ke. Për shembull, Bill Laffin, nëse njëri ka bindje zëm, tani s'po vjen gjë më, është e zëm, ku diun, nazist Bill Laffin. E njohim nazizmin, pra gjitha diçka që mund të njohim të gjithë. Ai është i bindur që nazizmi është e vërteta, nazizmi është rruga e drejtë e kështu me radhë. Pavarësisht se në histori rezultoi që është një rrugë e tmerrshme, e përgjakshme dhe shumë e gabuar. Por ky njeri mund të jetë i bindur dhe beson tek nazizmi, pra beson tek kjo doktrinë ose ky mësim. Automatikisht ky është sistemi i tij i besimit, pra belief system. Këto janë bindjet e tij dhe jeta e tij do reflektoj pikërisht këtë sistem besimi. Ai do mendoj si nazist, do sillet si nazist dhe do veproj si nazist. Dhe kush janë veprimet naziste, bota i ka parë. Vuajtje, dhimbje, depresion, vrasje. Pra larg qof nëse ka ende nazist në këtë botë, janë shumë të dëmshëm. Sikurse çdo formë tjetër e regjimeve totalitare, si komunizmi e çdo lloj forme tjetër diktature kështu me radhë. Pra e bëra këtë shembull për të ilustruar që sistemi i besimit, ajo çfarë njeriu beson se është e vërteta, beson se është e drejta, beson se është e moralshme, ajo automatikisht përbën gjendjen e tij shpirtërore. Dhe automatikisht impakton mendimin e ti, fjalet e ti, ndjesin e ti dhe sjelljen e ti. Këtë i them edhe zonjës, dhe i them gjithashtu që shumica atyre që drejtojnë tek unë kanë të njëjtin shqetësim, dhe kjo buron, i them, nga mosnjoja e Zotit.
Pra ai që i quajmë ne Zot, Qenia Supreme, Krijuesi, duke mos e njohur këtë pikërisht Krijuesin e Universit dhe Krijuesin ton, njerëzit fillojnë krijojnë të tjera besime. Cilat janë tre fe miq që njeriu ka shpikur? Ju vjen në mendje tre fe njerëzore të shpikura? Po ju them unë tre më të famshmet. E para është naturalizmi. Pra njerëzit, kryesisht në epokën pagane, po edhe sot, ka njerëz që besojnë tek natyra. Pra, ku diun, ka njerëz që adhurojnë diellin, i pëlqen të rrinë në natyrë, adhurojnë natyrën, qiellin, pemët. Ë? Jo detyrimisht janë naturalist, por e shohin natyrën si pjesë të Zotit. Pra Zoti për ta është gjithësia, është natyra, është qielli. Më kuptoni? Një ndryshë si panteist këta njerëz. Dhe si rjedhoi shpikin dhe kultet të caktuara, duke shpikur simbole, duke adhuruar objekte, më kuptoni? Dhe duke par njeriu si pjesë të natyrës dhe pjesë në një farë mënyre një lloj kafshe, një lloj gjallëse, që është e lidhur me natyrën dhe është po aq i rëndësishëm njeriu, sa dhe kafshët e tjera natyra kështu me radhë. Besimet e tilla janë kryesisht lindore, por nuk përjashton edhe perëndim. Kulmin e kam pasur me lëvizjen hippie, në qovë si për atë që kanë interes në Amerikë, ku gjithë shka ishte e lirë, njërëzit e tonin në bas të instikteve, në bas të një lirije të pak ufizuar, por që soldi më pas edhe një loj anarkie, abuzimi me drograt, imoralitet, letë themi seksual, e gjdo loj forme tjetër mos binde ndaj sistemit dhe u pa u vërdetuar që kjo form është një shpike njërzore si një form feje. Një fe tjetër që është komunizmi. Komunizmi, përveç se një doktrinë politike, është një lloj feje sepse njerëzit besonin tek ajo gjë. Më kuptoni, shpikën ritualet caktuara, programet caktuara. Për shembull, betoheshin për ideal të partisë, pra është ideja partia ishte si thuaç ajo nëna prezantuesi i Zotit, le të themin tokë dhe ideali ishte rendi i ri që ky njeri krijonte. Dhe sot kemi fen tjetër që quhet New Age, epoka e re, që është një përzierje të gjitha feve që ka shpikur njeriu, sikur se edhe të feve tradicionale, por të njohura për përciptas, jo në thelb. Për shembull, shumë New Age-era thonë që për shembull, çdo lloj feje, çdo lloj besimi të çon tek njëjti Zot. Më kuptoni? Por njeriu është qendra, le të themi, e kësaj feje dhe pak a shumë lidhet me universin dhe është qendra e universit, dhe njeriu ka fuqin ta transformoj jetën e ti me anë të mendimit e disa ritualeve, le të themi meditimeve me radhë. Pa u zgjatur miq, do flasim video të tjera për këtë gjë. Janë të gjitha iluzione të shpikura nga njerëzit që nuk njohin Zotin e vërtet. Zoti ekziston, sepse universi ekziston, çdo jeta ekziston, dashuria ekziston, arsyeja jon, logjika jon ekziston, të gjitha këto ekzistojnë dhe nuk kanë dalë nga hiçi. Pra ka një forcë krijuese dhe për herë më tepër edhe shkenca po e fakton ekzistencën e krijuesit të madh, që është Ati ynë, është Perëndia ynë që na thot Bibla. Çështja është, duke mos e njohur të Zot, njerëzit humbasin dhe kryojnë praktika të ndryshme. Dhe sot trendi është e New Age-it, kurse kam thënë. Dhe çfarë thot New Age? New Age thot je vetëm ti dhe çon njeriu në një farë mënyrë të izolohet. Prandaj meditimet janë në mod së fundmi, yoga e të gjitha këto gjëra, priskejt ato nuk janë tejet negative, por ama në momentin që bëhen fe, bëhet sistem besimi i njerëzit, ku njeriu fillon të shë veten si qendër universi e gjëra të tilla, mund të jenë të dëmshme dhe problematike. Dhe sot rrjetet online, pra mediat online janë të mbushura me informacion të tillë. Pse është e dëmshme kjo gjë, por përmend vetëm pak arsye për të mos u zgjatur. Ne nuk jemi të krijuar për të ndjetur vetëm, kjo është e para njëra. Pra mund të rrish vetëm në momentet caktuara, po jo të jetosh vetëm, i vetmuar. Ne jemi qenie shpirtërore, dhe si qenie shpirtërore, kemi marrë nga krijuesi ynë aftësinë dhe mënyrën për të qenë të shoqërueshëm me njëri tjetrin. Pra na bën qenie sociale natyra jonë shpirtërore. Nuk ka se si të kemi natyrë shpirtërore vetëm. Së dyti, praktika e meditimit nuk është një praktikë komunitare, është një praktikë vetjake. Por çfarë të bën meditimi? Të shkëput nga problemet, të heq mendjen nga problemet, të heq mendjen nga, le të themi, nga bota dhe harron, si të thua, hipnotizohesh ose futesh në një guackëndë, në një flutskëndë dhe
si rrjedhoi i shmangesh problemit, por nuk e zgjidh problemin, sepse problemet e jetës nuk zgjidhen dot duke u shmangur. Në gjykimin tim është mësim shumë i gabuar që shumë të ashtuar mendje të ndritura e guru e lloj titujsh i japi njerëzve dhe janë shumë spekulative dhe ndonjëherë të rrezikshme. Më lejoni të themi që janë të rrezikshme. Që shumë mësuesi mëson njerëzit, nëse ti mediton, ti e transformon realitetin tënd dhe zhduken problemet e tua. Kjo nuk është e vërtetë. Ti thjesht hipnotizon mendjen, krijon autosugestion dhe bind veten me mashtrime, sepse problemet e tua mund të zhduken vetëm duke medituar dhe me frontsën e mendimit. Jo, kjo mund të shkëputi ty në një stres i përkohshëm, por problemet janë aty. Dhe sa më shumë ti lësh problemet, aq më shumë ato do rriten dhe aq më shumë ato do agravohen. Kush zgjidhja e saktë? Zgjidhja e saktë është të përballesh me problemin. Prandaj miq, unë ju falenderoj që më shkruani, sepse unë këtë gjë besoj, e kam praktikuar, këtë gjë thotë dhe Zoti në Bibël, njeriu duhet i përballë problemet. Duke pasur besim tek Zoti, duke pasur besim tek talenti që Zoti i ka dhënë, dhe duke ecur në një rrugë të drejtë dhe duke qenë i vërtet, duke qenë vetvetja, duke qenë i pastër në gjithçka që bën. Pra ecë në rrugën e drejtë dhe përballi problemet. Problemet janë vënë aty që ne të rritemi. Nëse ne nuk përballim problemin, nuk rritemi. Nëse i shmangemi problemin dhe rrim në meditim e në gjithë çfarë gjërash të ndryshme që na izolojnë, kjo është shumë e dëmshme. Okej? Dhe këtë i them zonjës, është mosnjohja e Zotit dhe natyrës tonë njerëzore si qenie shpirtërore, i them. Këtë unë besoj dhe kjo është e vërtetuar dhe shkencërisht, përveç se e thot mira vite histori të dokumentuara sot në Biblën e Shenjtë. Dhe i them që do realizoj një video për ju. Zonja më falenderon dhe falenderoj dhe unë dhe thot nuk arrit të heq mendimet e këqija, thot. Se di përse, pra zonja nuk e di përse nuk arrin të heq mendimet e këqija. I them vetes që jam e pafat, thot ajo, ndërkohë që kam një familje të shëndetshme. Pra shikoni çfarë ndodh miq, është le të ndalemi pak këtu. Le të ndalemi pak për të dhënë një lloj përmbledhje. Pra zonja thot, ka mendime negative që shkaktojnë ankth. Dhe kjo është e vërtetë, mendimi negativ minimalisht shkakton ankth, minimalisht. Thot që ka dhe shenja fizike, pra kam pirje në trup, pa tjetër, ankthi, kur është akut, që thot i përsëritur për një kohë të gjatë, e mpin edhe trupin, ma di kryon smundja, ul imunitetin, është i tmerrshëm. Dhe më duke thot s'kur po vdes, thot dhe kam vetëm gjëra të këqija, thot. Dhe nuk e di, thot, pse e kam të gjë, dhe i them vetes jam e pafat, ka dhe pesimizëm. Ndërkohë thot që kam një familje të shëndetshme. Tani, për para se unë të zgjatem, dhe ky mesazh besoj vlen për të gjithë ne, jo vetëm për zonjën në fjalë, cilën falenderoj dhe uroj që Zoti ta bekojë, ta nxjerrë nga kjo gjendje. Zoti mund të bëjë mrekullira dhe ky është lajmi i parë që duhet t'jap tek në Bibël, tek libri i Markut, kapitulli 5, vargu 34. Jezusi shëron një grua të sëmurë që vuante prej shumë vitesh. Pra vetëm prania e ti e shëroi, por dëgjoni çfarë i thotë, i thotë, bija ime, si thua. Besimi yt të shëroi. Pra dëgjoni çfarë thotë Zoti, thotë besimi yt të shëroi. Shko në paqe, thotë, dhe i e shëruar nga smundja jote. Le të ndalemi pak te ky mesazh. Nëse ne mendojmë se problemet tona janë më të mëdha se Zoti, ky është gabimi i parë që bëjmë. Dhe lidhet me atë që thash, pra mund ta marrim edhe shkencërisht, mos e lidhim fare me çështjen shpirtërore. E marrim thjesht psikologjikisht. Nëse ne besojmë që problemi jon është më i madh se forca madhore që ka krijuar gjithë universin, ky është një gabim mendimi shumë i madh. Prandaj unë jam kundra të gjithë mësuesve që bëjnë njeriu në qendrën e universit. Nuk është njeriu qendra e universit. Njeriu po, është i krijuar në imazhin e Perëndisë, thot Bibla, por nuk është Perëndi. Është më i lartë se çdo kafsh, më i lartë se çdo shpend, i është dhënë roli ti sundoj kafshët, shpendët, botën, por ama nuk është Perëndi. Dhe çfarë ndodh? Ky njeriu
kur beson të diçka e mbi natyrshme, që është krijuesi i gjithësisë, aty ynë që thot Biblia. Atëre besimi këtë njeri mund të shëroj, kështu thot Zoti pra Jezu Krishti. Bi thot, besimi ju të shëroj, shko në paqe dhe ji e shëruar nga smundja jote. Ky është hapi parë që unë ju këshilloj. Besimi, ose sistemi besimit që shkenca dhe sot e fakton si gjën më të rëndësishme dhe të shëndetshme, duke vërtetuar atë që Bibla mëson, Zoti na mëson Bibël, mira vitën parë, është pikërisht kur ne besojmë që ka diçka më të madhe se problemet tona dhe që mund të na i zgjidhë problemet vetëm nëpërmjet besimit. Zoti vepron tek ne. Zoti vepron tek ne. Dhe jo vetëm që besimi jonë na shëron, por na bën që të shkojmë në paqe dhe të jemi tërsisht të shëruar nga smundja jonë. Miq, duhet vetëm besim te kjo gjë. Di që duken të çuditshme në njëherë gjëra, un kam qenë i pari që më dukeshin çmendurira. Po kur arrita që nëpërmjet gjithë ulumtimeve të mia shkencore, pash që Zoti ekziston, çka ishte një rrugtim që kanë bërë edhe shkencarët në të mëdhenjtë të kësaj bote. Einstein i ka bërë të njëjtën gjë. Duke studiuar universin, tha, sa më shumë e studiuar universin, shoh që është diçka shpirtërore në të. Po, sepse Biblia thot, Perëndia është frymë, është shpirt. Perëndia është shpirt. Nuk është Perëndia në trup njerëzor. Po, Perëndia erdhi në trup njerëzor në Jezu Krishtin, për të shpëtuar njerëzit nga mëkatet e tij, kryqëzimi. Më kuptoni, por Perëndia është shpirt, dhe Einstein e zbuloi me anë shkencës. Prandaj thot që shkenca pa besimin është e verbër, është e çal. Por edhe besimi pa shkencë, thotë, është e çalë. Nikola Tesla, një tjetër shkencëtar, thotë, kur mendja jonë shkon, thotë, me krijuesin tonë, kjo mendje, thotë, bëhet krijuese, dhe ne mund të bëjmë çudira, dhe ai bëri çudira, ka shpikur elektricitetin, valet, internetin, të gjitha atributet e Nikola Teslas, ai hodhi bazat. E shumë shkencëtar të tjerë. Pse kjo gjë? Pse, sepse Zoti, në qo se shoh për një varg tjetër, te profeti Jeremia, shikoni çfarë thot Zoti. Sepse unë i njoh mendimet që kam për ju, thot Zoti. Mendime paqeje dhe jo të së keqes. Për t'ju dhënë një të ardhme dhe një shpresë. Nikola Tesla thoshte të njohësh mendjen e Zotit. Ja ku është mendja e Zotit. Zoti thot, mendimet që unë kam për ty, thot Zoti, mendimet që unë kam për ty janë mendime paqeje, dhe jo të së keqes, për t'ju dhënë një të ardhme dhe një shpres. Është po njëti Zot që thot, besimi yt, te kjo që farun mendoj për ty, ty të shëron, ty të shpëton dhe ti mund të shkosh në paqe. Kush është Zoti, më thaj Lezër? Çfarë thot Biblia për Zotin? Perëndia, thot Biblia, është dashuri. Është shpirt, është i shenjt, është dashuri. Nuk ka asgjë të keqe tek dashuria. Nuk ka asnjë grimcë errësire tek drita. Dhe ky Zot thot, vetëm beso, thot. Vetëm beso, provo të besosh. Dhe do gjesh mendimet e Zotit që ka mendime paqeje, jo të së keqes, dhe ky Zot mund të t'jap të ardhmen dhe shpresën në jetën tënde. Një tjetër varg te profeti Izaia që është ndër vargjet e mia të preferuara dhe më ka ndryshuar jetën, sa herë që un jam në ankth. Se ndodh edhe ne të krishterëve jemi në ankth. Mendoj vargun te profeti Izaia kur thot: "Mendjes që pushon tek ti, ti dhuron një paqe të përsosur, sepse kjo ka besim tek ti." Pra kur mendja jonë pushon tek Zoti, Zoti i jep një paqe të përsosur mendjes tonë. Pse ndodh kjo? E thot po Bibla, sepse kjo mendje ka besim tek ti. Që kjo zonjë, besimi mund të të shpëtoj. Por edhe në qofë se nuk keni besim, sepse besimi, sa do që mund të flasë, apo sa do tjere të flasin,
Besimi është personal, marrëdhënia me Zotin është personale. Sistemi juaj i besimit është përgjegjësi personale. Dhe këtë keni në dorë vetëm ju. Por edhe nëse nuk besoni, ja ku ju po jepni vetë përgjigjen. Ju thoni, se di pse ti je këto mendime të këqija, thot, dhe pse i them vetes jam e pafat. Ndërkohë thoni po ju, që kam një familje të shëndetshme. Familja, zonjë dashur dhe ju miqë që më ndiqni, familja është shenjtë. Familja është një dhuratë nga Zoti. Në Bibël shkruhet kush ka gjetur grua, ka gjetur një favor nga Zoti. Pra Zoti ka dhënë një favor. Fëmijët gjithashtu janë dhuratë nga Zoti. Dhe nuk ka gjë më të shtrenjtë për njeriun se sa familja. Familja është një parajsë e vogël e njeriut në tokë. Më kuptoni, dhe aty ndërtohet gjithë shoqëria, gjithë e ardhmja. Kështu që zonjë, në qovë se nuk besoni, unë mirë kuptoj dhe nuk kam se si të gjykoj, sepse vetë kam qënë i tilë dhe nuk e di, është një gjë, është një mister se si njeri u arrinë në besim. Për mua ka qënë i tilë, Zoti punon në mënyrat të ndryshme. Uroj që t'i bekoj dhe kjo video. Dhe t'jeni të pak të në mirënjohese për familjen që keni. Në qovë se keni një familje shëndechme, Zoti ju ka dhe një shenjë shumë të madhe dhe një bekim shumë të madhe, që ju mos keni mendimet këshia. Pra mos të... mos kryoni iluzione, por të shikoni realitetin. Realitetin që jeni e bekuar me një familje shëndechme. Dakord? Dhe qëfar do shtoja tjetër, është që të filoni të merrni masa nga ju burojnë të mendime negative. Mos ndosha nuk po investoni fare shpirtërisht, nuk e kuptoni fare që aspektin shpirtëror. E pra duhet ta kuptojmë sepse jemi qenie shpirtërore. Në qoftë se ju shkaktojnë ankth, stres, e zëm lajmet, filmat, e tjera, atëherë ndryshoni program. Ndryshoni mendimin. Mendoni gjërat e paqes, mendoni që Perëndia në e paqe, Zoti është i mirë, Zoti është dashuri. Dhe thot, mendimi që kam për ty, zonjë, është mendim paqe, i së mirës, sepse dua të t'jap një të ardhme dhe një shpresë. Dhe ja ku ta ka dhënë një shpresë të madhe që është familja juaj. Shpenzoni më shumë kohë me familjen tuaj. Nëse ju ndihmon të shkoni në një kishë, gjeni një kishë të mirë, një kishë që mëson Biblën, një kishë që i mëson njerëzit se kush është Zoti. Se njeriu duhet të pendohet, njeriu duhet të ndryshojë rrugë, njeriu duhet të përmirësohet. Njeriu duhet të shenjtërohet, pastrohet nga çdo ligësi. Mendimet e këqija, thot Zoti, janë neveri për Zotin. Zoti nuk do që ne të kemi mendime të këqija. Mendojeni Zotin si atin ton, babain ton, është babai të gjithëve. Dhe ai do që ne të kemi mendime të paqes, jo mendime të këqija. Nëse ju ndihmon vajtja në një kishë, gjeni një kishë biblike. Gjeni një kishë, do si gjoha një kishë ungjillore, që mëson Biblën, dhe do mësoni shumë nga fjala e Zotit, dhe do ju bekoj shumë, dhe uroj që Zotit të japë sytë e mëndjes, sytë e zemrës, për të kuptuar bekimin e madhë që keni një familje të shëndechme. Shumica e problemeve në botë, dhe këtu po e mbyll, shfaqen kur familjet nuk janë të shëndechme. Kur ka prindër abuzues, më kuptoni, ka pabesi, ka tradhti, ka dhun. Kjo i bën dhe fëmijet e çdo brez të më vonshëm që të kem probleme. Por kur familja është e shëndetshme, kjo është një bekim shumë i madh nga Zoti dhe është, besoj, është një suport dhe një forcë shumë e madhe për ju, që të fitoni besim dhe mirënjohje, që do keni një të ardhme dhe një shpresë të siguruar. Çfarë ju duhet është vetëm besim. Vetëm besim që Zoti ju do dhe ai do kujdeset për ju. Provoni të besoni, provoni të luteni Zotit. Provoni të gjeni një kishë, provoni të bëni aktivitete me familjen tuaj. Dhe do ta shikoni që jeta juaj do bekohet. Ju sfidoj për të gjë dhe ju them vetëm ta provoni se sa i mirë është Zoti. Unë nuk kam turp të shpall se sa i mirë është Zoti, sa i mirë është treguar me mua, me familjen time, me punët e mia. Gjithçka që kam ja kushtoj vetëm ndihmës dhe dashurisë që më ka dhënë Perëndia.
Nëse kjo nuk ju bind, atëherë të paktën mirënjohje për familjen tuaj. Kini mirënjohje dhe merrni sot përsipër të hiqni mendimet negative. Po ju erdhi mendim negativ në kokë, thojeni ky është gabim, ky është mëkat, nuk do e mendoj. Dhe hiqeni vet dhe kërkoni dritën, shmanguni nga errësira. Merrni këtë zotim sot, të përkushtim sot dhe jeta juaj do ndryshojë. Ju uroj shumë bardhësi, shumë dritë në të vërtetën, sepse Zoti thotë që do ta njihni të vërtetën dhe e vërteta do t'ju bëjë të lirë. Njerëzit bëhen të lirë vetëm me të vërtetën. Kush është e vërteta? Unë jam rruga e vërteta dhe jeta, thotë Jezu Krishti, askush nuk shkon te Ati vetëm përmes meje. Njihni Zotin, njihni Jezu Krishtin. Do jeni Perëndin nëpërmjet Jezu Krishtit dhe do ju çlirojë nga çdo gjë. Vetëm Zoti bën mrekulli. Ne njerëzit vetëm mund të ndajmë njohuritë tona, mund të ndajmë dëshmitë tona, por sa më madh jetë problemi, aq më madh duhet forca që ta mposhë këtë problem dhe Zoti është më i madh se çdo problem. Mirë zonjë, faleminderit miq që më ndiqni. Zoti t'ju bekojë të gjithëve. Deri atëherë. Amen.